Analisje politika Alma Lama dhe kreminisi Kosovës Almi Kurti do të tëmtoj marë të me meqedonin e Veriut, duke marë pjesë në zgjidet atje dhe kjo është e papranueshme. Nësa kolegu i saj nga shkupi, Arbena Koceri, ka shprehur dyshimin se faktori ndërkombëtar do të ndikojë pozitivisht një lëvizje të tillë. Është shkelje e rëndë fshinjësi së mirë dhe ndëhyrje në punët e brishtme nga pikpamja politike. Kjo nuk ndodh në asnjë vend të botës, është problematike dhe do të dëmtojë marrëdhëniet me Maqedoninë e Veriut, tha Lama. Drejtori i Institutit të Kosovës për Hulumtim dhe Zhvillim Lulzim Peci, theksoi se kjo nuk është lëvizje e parë e tillë të Kosovës. Kjo është bota kurti sepse nuk është era parë që ai e bën. E ka bërë në zgjedhjen e Shqipërisë dhe preshef Preci. Analisti politik nga Shkupi Arbenat Koceri është se, se nëse Kosova nuk mund të ofrojë ndihmë Maqedonisë së Veriut, është mirë të Nëse Kosova nuk mund të ndihmojë Maqedoninë në proceset në të për të cilat ajo po kalon, është më mirë të heshtë. Çdo veprim i Prishtinës zyrtare në Shkup ka ndikim të paparë në shoqërinë maqedonase, tharat Koseri, duke theksuar se nuk beson që ndërhyrja e Kosovës të shihet pozitivisht. Për krizën që po kalon Maqedonia e Veriut, për shkak të konflikteve të mëdha që ka me e saj Bullgarinë dhe Greqinë, nuk besoj që faktori dogontar është e favorizuar zërin e Kosovës, tharat Koseri, duke shtuar se vetvendosi kamuaj që po për përpiqet të krijojë një dekt saj në Maqedoninë e Veriut.